Për shëndetje e miqë të dashur të portalit familia jonë dhe mirë se po takohemi edhe këtë javë së bashku me mua shëndritin ku do të mbajmë takimin virtual si që kemi prentuar ditëve të kaluara dhe musafir së bashku do të kemi doktor Fahreddin Veselaj, urolog, i cili tashmë ka dëshmuar punën e ti në shumë vendet të ndryshme të Kosovës, po ashtu edhe të botës, me punimet shkencore të ti të publikuara në revista ndërkombëtare dhe shumë prestigjioze. Neve do e kemi doktorin për disa minuta së bashku me ne dhe do ketë mundësin që të ju përgjigjet në të gjitha pyetjet që ju keni dërguar gjatë këtyre ditëve. Unë këtu e kam doktorin dhe po e kaloj linjen të doktorit. Doktor, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe në portalin tonë. Mirë mbrëma, përshëndetje juve dhe të gjithë teleshikuesve të juaj. Doktor, shumë faleminderit që pa hezitim e pranove ftesën që t'jesh në portalin tonë familja jonë. Ne kemi kënaqësinë të ju kemi sonte dhe do fillojmë së bashku një intervistë e cila ka për qëllim që të gjithë qytetarët e Kosovës të kenë mundësinë të takohen virtualisht të marrin një përgjigje nga mjekët tanë. Ne kemi marrë shumë pyetje doktor dhe po besoj që do marrim edhe përgjigjet nga ju. Fillimisht dua ta theksoj që do flasim edhe për tema kryesore, pra do të flasim për infeksionet e traktit urinar. Pikërisht edhe për këtë temë kanë ardhur pyetjet. Dhe po e fillojmë me pyetjen e parë, se cilat janë infeksionet më të shpeshta të traktit urinar? Infeksionet e traktit urinar janë infeksionet më të shpesha të njeriu pas infeksioneve të rrugëve respiratore apo rrugëve të frymarrjes, por infeksionet për të cilat është karakteristik se përfshin të gjitha moshat, të dy gjinit, në çdo sezon, dhe karakteristikë e tyre është përsëritja aty, në ripërsëritja shpesher dhe nevoja për trajtim afatgjat dhe për eliminim të tërsishëm. Ato mund të jenë si infeksione të lehta, infeksione të cilat përfshin rrugët e poshtme urinare, ose infeksione që përfshin fshikësin e urinës, të cilat karakterizohen me simptoma lokale, si që janë urinimet e shpesha, djegësima, urinime gjatë natës, dhembje në pjesën e poshtme të barkut, por mund të shoqërohen edhe me infeksione më të rënda apo të komplikuara, duke përfshirë veshkët, me që rast paraqiten me simptoma ethe, temperaturë, lodhje, plokshti, pra të paraqesin një gjendje mjaft serioze. Doktor, si mund të kuptojmë që kemi të bëjmë një infekcion të traktit urinar? Cilat janë shenjat e para? Sigurisht, shenjat e infekcioneve urinare, shumicën e rasteve dallojnë për cilën mosh flasim. Sigurisht, problematikë më e madhe paraqesin infeksionet te fëmijët, meqense nuk japin simptome tipike, siç janë urinimet e shpesha, djegësime, meqense fëmijët të porsa lindurit, fëmijët para një viti nuk referojnë për simptoma dhe këtë duhet dyshuar mjeku, dërsa të adoleshentët, të rriturit dhe të moshat të moshuara, simptomet vinë lokale, dhe më thonë nëse është infekcionin nga fshikë za urinës, atër ato janë urinime të shpesha, janë djekësime, urinime me ndërprerje, dhembje në fundin e barkut, dhe gjitha një diskomfort, një parahati në fundin e barkut, dhe si tillë qojnë kërkojnë trajtim të mjeku apo përpiqen pacientët me trajtim me çaj apo medikamente tjera. Ndërsa nëse janë infeksionet e traktit të sipërm urinar apo e rrugëve të sipërm urinare ku bën pjesë veshkët, këto janë infeksione më serioze, të cilët zakonisht 95% e infeksioneve fillon nga një infeksion i lehtë në traktin urinar në një infeksion të rëndë të veshkëve, siç është në gjuhën mjekësore pjellën e fritë akut, që e cila është një infeksion serioz i veshkëve dhe një kërcënim serioz i shëndetit tonë, e cila shoqërohet me simptomet ethe, temperaturë, plokshti, lodhje, dhëmbje në bel, rëmja apetitit e gjitha. Po, ne kemi marrë një pyetje nga një paciente e cila tashmë vuan nga sëmundjet e veshkës dhe për momentin, pra ajo është shoqëruar me trajtim të dializës dhe ka një pyetje për
për dhimbjet në veshka të cilët i ka të shprehur, a jashtë masa, a duhet të përdor ndo një bar ekstra përveç terapis që ajo e ka. Nuk e në fakt, par realisht terapin që është duke marrë, po diçka tjetër, mirë po është ky shkrim. Në fakt, pacientat janë një dializ, dy lloj pacienta shkemi, pacientat të cilët nuk ju punojnë veshkët, dhe do më thonë nuk urinojnë fare, veshkët janë të vogla dhe thjesht të vyshkura pa ndonjë funksion, dhe të tillë shumë rrallë kanë infeksion, kanë pengesa, dhe kategoria tjerë, kur veshkët pacientët janë në dializ, por veshkët e tyre kanë gur, apo eliminojnë një sasi të ujit, në rastet të tilla kanë mundësi të ketë morin edhe infekcion, e veçanërisht nëse janë edhe me smundje tjera shoqëruese siç janë me diabet. Pra, pacientat në fjalë duhet ekzaminuar, duhet shoquar a është një dhimbje e cilosh thjesht ma tepër e muskujve të shpinës edhe eunozave lumbale, apo me të vërtet vjen prej veshkës, masi që në shumicën e rasteve shohim se edhe të pacientat që nuk janë dializ, çdo dhimbje në bel apo në të holl, pacientët kanë dilema se mos është e dhimbje nga veshke. Në rastin konkret, kisha rekomanduar që nëse pacientja se po ku një ultrazon në bodh ose në kur shkon në dializ me konsultu edhe mjekun i cili është në dializ dhe do të marrë informata më tepër. Pra e mund të jetë dhimbje nga tëftofti, nga mos qarkullimi mirë i gjakut, por mund të jetë edhe dhimbje për shak pranis një problemi që mund të ketë aty gura apo vetë të hidronefrozës e të fryera. Pa tjetër, neve vetëm se e morëm përgjigjen e parë nga mjeku dhe qytetarës e cila e këshënuar pytin, për bëse e kanë dëgjuar. Vazhdojmë me një përshëndetje nga Saranda, doktor. Saranda të thotë përshëndetje nderuar, doktor Fahreddin Veselaj, faleminderit që çdo herë keni bashkëpunuar me ne për vedisim të gjitha problemeve që i përkasin fushës suaj, kërshi qytetarëve. Ka një pyetje për ty, të cilë është dalimi në mes të infeksioneve urinare të traktit të poshtëm dhe atij të sipërm. Po, dalimin mes të infeksioneve të traktit të poshtëm dhe sipërm urinar është i madhë, të infeksioneve të traktit të poshtëm janë kryesisht infeksione të lehta, infeksione ndoshtë shpesher, ndoshtë edhe të bezdeshme, por të cilat nuk kanë simptome të përgjithshme. Do të thonë pacientët e tillë as nuk kanë ethe, as nuk kanë temperaturë, as nuk kanë rëmje të apetitit të oreksit. Pra ata kondicionalisht ndihen mirë, problemet i kanë kryesisht me fshikës të urinës dhe si të tillë kanë simptome si urinimi i shpesh, djegësimi. Trajtimi i tyre sigurisht është më i lehtë, shërimi është shumë më i shpejtë dhe pasojat janë shumë të vogla ose nganjëherë edhe fare. Ndërsa infeksionet e traktit të sipërm urinar, në këtë rast infeksionet e veshkeve, janë infeksione të rënda që përveç dhimbjes lumbalesh kanë edhe simptome që thash janë ethe, temperatura, plokshti, lodhje, rëmje toreksit dhe janë infeksione të rënda, nganjëherë infeksionet e cilat mund të rrezikojnë jetën, kërkojnë një trajtim më të gjatë, me antibiotik më tepër, me pushim, në disa raste kërkojnë hospitalizim apo shtrirje në spital, dhe një pjesë shpeshherë janë edhe të shoqëruar edhe me smundje shoqëruese tjera të veshkëve, qoftë prania gurve, qoftë prania e ndonjë anomalie në rrugët urinare, si që janë hidronefrozat apo ngecja urinës në veshkë, dhe si tillë të janë infekcione që din të jenë shumë serioze, prandaj kërkojnë një kujdes dhe një trajtim më serioz dhe më afatgjatë. Po, doktor, përveç tjera një ndër infekcionet të ndryshme apo zonat të cilat prekën janë edhe ato të fshikëzës urinare, cilat janë simptomat e sëmund e infekcionit pra të fshikëza urinare? Por, infekcionet të fshikëza urinare, si që përmendëm gjatë emisionit disa herë, janë urinime të shpesha, urinime me djegësim, ndjenë se nuk po e zbraz urinën, dhembje në... A kemi të bëjmë me ndonjë loj, me qëfar loj bakteri realisht kemi të bëjmë kur kemi... Por tani, shkaktarët e infekcionet urinare, shkaktarët janë, në shumicën e rasteve janë bakterje, të cilat bakterje, kryesisht janë bakterje të cilën e kanë origjinën në sistemin tretës, apo në zorën në trash, dhe përshka ka fërsis me organet ure genitale,
bakteriet shumë leht mund të kalojnë në rrugët urinare, si ose gjenia femrore, për shkak të kanalit apo uretrës, se cilën shumë e shkurt. Dhe kryesisht janë bakterie thashtezorës, por edhe bakteriet normale të lëkurës mund të meqen, e në rastet më të rralla dhe janë bakteriet intrahospitalore, dhe më zonë bakteriet të cilat janë shumë të këqija rezistente në për spitale, të cilat i quajmë bakterie infekcione hospitalore, për shkak të rezistente që kanë dëmojnë në antibiotikë. Si emra bakterish, janë shumë, dërmat të shpeshat është infekcioni me Escherichia coli, pastaj me enterobakterie, me klepsiell, me stafilokok, shumë arral me pseudomonas e bakterie tjere me të rralla. E kurimit të bakteriet, dëshim të dinim se cila është kjo më rrezikuar, apo bakteria e cila mund të na shkaktoj më tepër probleme, a është Escherichia coli, stafilokoku, me gjithse të gjitha nuk janë me prognozë të mirë, po cila është më që presim të na shkaktoj më tepër të lartë. Të drejtën, që them të drejtën, në përgjithësisht në popullat, ekziston një frikë, një fobi, edhe një diskutim shumë i madhë për bakterin Escherichia coli dhe një bindje që kjo s'hiqet, që thëmë të drejtën, kjo nuk qëndron, nuk di sigurisht në meqarqet e njerëzve, kjo diskutohet, mendoj që nuk duhet me pas panik, të gjitha bakteriet në rrugë të urinare eliminohen, vetëm në rastet të caktu në të një kategori shumë e rrallë njerëzve, pra bakteriet të gjitha mund të eliminohen nga rrugë të urinare. Dhe nuk ka nevojë për kufar panike në atë kuptimin, a ka jam një Escherichia coli, apo është enterobakter, apo është stafilokoki, të gjitha janë të këqija, por dhe të gjitha shërohen. Tjetër është problemi, apo përsëritën, dhe cilët janë faktorët që po ndikojnë në përsëritjen e tyne, kjo është gjë tjetër, normalisht punë e mjekut me hëndërtuar. Edhe këtu, doktor, kërkojnë ndjes që për ndërpres, me qënëse kemi një pyetje nga një qytetare, ku thotë kështu, para disa muajsh kam bërë analizën e helikobakterit dhe Escherichia coli. Vlerat të më dha, kam marrë antibiotik, pas 3 muajsh kam bërë analizën dhe nuk i kam pasur këto bakterie në suaza jo të normalis, por tani më këto prap më janë rikthyer, si është e mundur. Pra për këtë që ishit edhe ju duke e theksuar. Do të ishte shumë gabim trajtimi infekcionit urinar, e sidomos infekcionet që përsëriten direkt me një terapi, kjo do të ishte shumë një gabim i madh. Kur thash më herët se infekcionet e traktit... Çka do të sugjeronit ju, doktor, në këto raste? Po ja që tani do ta shërojmë. Domethënë, sidomos infekcionet e rrugëve të poshtme urinare, të cilat nuk shkaktojnë ethër, nuk shkaktojnë temperaturë, prandaj ato nuk kanë fare urgjencë të madhe dhe si e till, më së miri është mos më përdor antibiotik më njëherë, por që në start me bën analizën e ujtorit në kulturën. Në momentin që është bërë në kulturë, atëherë kuptohet cilë është lloji i bakteriës dhe cilë është antibiotiku më i mirë për trajtimin e asaj bakterie. Atëherë është çështje e mjekut, specialistit apo mjekut familjar për cilët ju ka adresuar pacienti, që infeksionin ta trajtoj për aq kohë sa është e nevojshme. Prandaj një infeksion i parë i fshikjes urinës, ai mund të trajtohet edhe me 7 ditë antibiotik sipas antibiogramit, por infeksionet të cilat të pacientët të cilët janë rastet që përsëriten, në rastet recidivuese, në rastet të caktuar duhet trajtuar nga 10 ditë deri në 2 javë, deri në 14 ditë. Pas përfundimit të terapisë, normal që duhet me përsëritur urinën kulturën për të kuptuar se është eliminuar bakteria, meqense në ndoshta 80-90% të rastes me një terapi nga 7 deri 14 ditë, varësisht prej pacientit dhe smundjeve tjera shoqëruese që mund të ketaj, bakteriet eliminohen. Megjithatë, në 10-20% të pacientëve bakteriet ende persistojnë, qoftë të ndihshme në të njëjtin antibiotik, për çka duhet vazhduar trajtimi ende, e në rastet e caktuar bakteriet e kanë një prirje për me kriju një rezistencë në antibiotikun, në ilaçin që veç ashtu e marr. Për këtë arsye, në analizën e dytë të urinë kulturës, në rast se vrehet rezistenca në atë antibiotik, do më thonë antibiotikun duhet ndruar. Dhe zakonisht, mas trajtimit të dytë, po thua se e këtë raste shumë të rallën, ashta 2-3% të pacientëve mund të kenë ende bakterie dhe për të cilët edhe ata duhet me vazhduar trajtimin. Tani, eliminimi i bakterieve dhe shërimin
nuk nën kupton, pacienti mund të qëro, por nuk nën kupton se kjo u sigurua për gjithë jetën mes me pas infekcion. Atëher mjeku duhet të analizojë shkaktarët që po shkaktojnë infekcionin, gjithsesi cilët janë faktorët predispozues, çka po e favorizon përsëritjen e infekcionit, dhe këtë duhet analizuar në bazë të sjelljes së pacientëve në kuptimin kushteve, sa konsumon lëngje, problemet me ashqitje, domethënë prandaj duhet marrë edhe mosa të tjera, domethënë ushqimi i shëndetshëm, pam sallata më tepër, lëngje. Problemet e lëngjit, po kalojmë pak tek llojet e çajrave. E dim shumë mirë edhe nga prindrit tonë dhe më të moshuarit të cilët kanë konsumuar shumë çajrin e brusnicës, të ashtu quajtur. Sa e preferoni ju në këtë raste për dorimin e çajrave të ndryshëm dhe cili është ai çaj që po besojmë që është më i mirë për pastrimin e temit të traktit urinar? Ju them të drejtë, të gjithë çajrat janë të mirë. Sigurisht që çaji i brusnicës, çaji UV-a ursit ose çaji UV-n, çaji magdanozit është janë më të rekomanduarit, brusnica ndër ata më të rekomanduarit. Në fakt, çaji ndihmon në dy mënyra, si nëmës çaji i brusnicës. E para ndihmon për shak efektit të brusnicës në ngjecën në nëmës fillimin e infekcionit urinare, në dytën edhe vetë pirja e lëngjeve në formë të çajrave e nxit diurezën, domethënë nxit nevojën për të urinuar më tepër dhe vetë akti i urinimit është një akt i cili ndihmon në shërim, gjithsesi ndihmon në mosalljen e infeksionit. Për atë arsye, shpeshherë infeksionet urinare janë shumë më të shpesha te persona të cilët nuk arrin krejt me zbraz urinën. E tani në treg ose në farmacit tona është një, si më thonë, një fluks i madh, një trysni e madhe për përdorimin e formave të ndryshme të brusnicës në formë kapsullash e sirupash, të cilat, që them të drejtën, kanë efekt, por nga njëherë kostoja aty në është shumë më dhe se sa vlera reale dhe efekti i tyre, dhe ato mund të përdoren, por efekti i tyre nuk është i keq, por nuk do të thotë që e bëjnë zgjidh, janë dhe thashmë nga njëherë është në diskutim çështja e ekonomike e tyre, kostoja që nga njëherë është më e madhe se sa dhe vetë antibiotiku. Prandaj në çfarë do variante çaji i brusnicës duhet të përdoret. Në çfarë do variante çaji i brusnicës duhet rekomanduar dhe ju thjesht u bën mirë. Po, doktor, kemi një pyetje nga Dona Osmani Mehanolli, ku thotë kështu: si ta vërejmë një fëmijë të vogël që ka infeksion urinar? Kjo është një pyetje shumë e qelluar, edhe që them të drejtën, trajtimi i infeksioneve urinare të fëmijëve është çështje komplekse dhe çështje të cilës duhet vërtet një bashkëpunim shumë i madh i prindit dhe i pediatrit dhe mjekut të parë, neonatologut dhe pastaj edhe urologut apo edhe nëse caktuar edhe kirurgut të fëmijëve. Fëmijët nuk japin simptome si të rriturit, por realisht fëmiu nuk duhet të ketë kur infekcion urinar, dhe nëse fëmiu ka një infekcion urinar, aty është një problem. Në të fëmijët meshkuj, më së shumti problemet me infekcionet urinar janë si pasoj e fimozës apo lafshës kanalit lëkurës në ngushtë, dhe si rezultat i asaj shumë leht mund të vjen dhe infekcioni urinar. Dhe këta fëmijë zakonisht janë fëmijë të cilët nuk zhvillohen sa duhet, në kuptimin janë fëmijë të dopt, nuk kanë oreksin e kanë të dopt, shpeshherë janë anemik, shpeshherë shkojnë të mjeku të pediatri dhe trajtohen me antibiotik, me dyshimet mësë është infekcionit të rrugëve të sipër me urinare, fytit e të ngjashme. Dhe shpeshherë kemi edhe vonesa në trajtimin e tyne për faktin se nuk është dyshuar që në fillim në infekcion urinar. Prandaj mendoj si çdo pediatër, fillimisht çdo prind, duhet ta pas lindjes së fëmijës duhet ta përcjell zhvillimin e fëmijës dhe në konsultim edhe me neonatologun që në fillim të analizohet, mos ka ndonjë anomali, mos ka lafshën apo kanalin e ngushtë, i cili pengon në ujderdhje dhe në rastet kur ajo verifikohet që është fimoz apo është e ngushtë, me rekomandu sa më herët me bë cirkumcizionin apo sunetin.
E në rastet të tjera, kur vrejt se ka nëj problem anomalisi që ndodhë hidronefroza, apo fryrja veshkëve për shkak kanaleve të ngusht, apo refluksi që mundet të ndodhë shpesh të fëmijët vezikoreteral, dhe më thonë masanejtë të mirën hapa adekuat në trajtimin e tyre. Pra, një fëmi që është i plakësht, i zbeht, nuk shtonë pesh sa duhet, shpesher ka temperatura, atëherë këtu duhet me dyshu në infekcion urinar, prandaj, gjëja e parë, para se me përdor antibiotik, duhet me bërë në kulturën, më konstatu që ka infekcion. Në momentin që konstato që ka infekcion, atëherë vërtet është objekti trajtimit të urologut apo kirurgut të fëmijëve, nëse është fëmijë moshkull që në mas infekcionit të parë, më njëherë duhet të rekomandu synetin. Në rastet të caktuara edhe në atë gjendje duhet bërë synetin, sidomos nëse fëmija ka vështirësi në ujderdhje. Ndërsa te fëmijët e gjinisë femërore, patologjia më e shpeshtë është refluksi vezikoureteral, prandaj urologu me ekzaminimet e veta duhet të konstatoj fillimisht të eliminoj infekcionin e pastaj me ekzaminimet caktuara siç janë cistografia miccionale apo ekzaminime tjera, të konstatoj ka refluks apo s'ka refluks dhe të konstatoj patologji tjera në rastet caktuara në fryrje të veshkës, hidronefroza apo diçka, dhe pastaj konform asaj që ka është nevojshme të mirët trajtimi. Po. Doktor, ndërkohë që ne po përgjigjemi shumë pyetjeve, po na vijnë edhe shumë përshëndetje. Ndërta është edhe doktor Flamur Marku, i cili ju përshëndet. Po ashtu edhe shumë shikues të tjerë, po ashtu kemi një përshëndetje nga Djelza Berisha, e cila thot faleminderit doktor që më ke shëruar dhe më ke shpëtuar jetën. Është kënaqësi të marrësh si falënderime, këso falënderime të cilat mbase kanë ndikuar shumë në jetra njerëzish, të cilët ju keni shërbyer dhe keni shpëtuar shumë jetë. Se veshkët si organe janë shumë të ndjeshme dhe mund të shkaktojnë shumë probleme në basë deri të fatalitetit të ndryshme. Po, e përshëndesim Djelzën në gjithë të lëshikus të ju, e vërtet Djelza ka pas raste në me u sfidu nga infekcionet nga veshkët dhe fatmirësisht i ka të i kalu ato kriza. Thash infekcionet urinare, së nëmës të veshkët din, kanë janë me qenë shumë sfiduse, prandaj kërkojnë trajtim adekuat. Doktor, edhe ne ju falenderojmë shumë për kontributin që përjetni. Vazhdojmë me pyetjen tjetër, ku thuhet, a preken më shumë burrat, a femrat nga infeksionet urinare në statistikë, doktor? Si qëndrojnë këto? Realisht preken të dy gjinitë, me gjithat gjinia femrore ka infeksione me shpesh për shkak të uretrës apo kanalit më të shkurtër. Infeksionit e femrat janë më të shpesha, sidomos në moshën fertile apo në moshën nga 18 deri në 50 vjeçare. Të meshkujt pastaj janë moshat pak më të shtyra, infeksionet më shpesh për shkak probleme me ujderdhje, ngjecjes me si pasojë më zbrazës së shingjes nga prostata, por rrethash realisht nuk kursejnë të dy gjinit, megjithatë gjinia femrore është në atakuar. Pyetja tjetër është, ka sugjeru mjeku me vendos një rjet me fshikzën urinare, a ka kundër efekte diçka në organizëm? Pra bëhet fjalë për një rjet në fshikzën urinare. Unë, para se më përgjesh në këtë pyetje, duhet me, edhe tash edhe unë, me falemderuar emisionin dhe familja jonë bashkë me Sarondën, dhe cilë e ne që para shumë viteve kemi trajtuar këtë problemin e urinimit pa kontrol, apo stres inkontinencës, dhe me to kemi arrit me ngrit vedin të njerëzve se këto infekcione dhe këto i derdhje pa kontrol janë problemi madhë për shëshnin tonë, për faktin se për shkak lindjeve të shumëta, dhe më thonë gjeneratave të mahershme, për shkak të prolapsit apo zgjergjes, si shtojnë në popull, të organeve urogenitale, dobësimit të muskujve të diafragmës së pelvikut, vjerin dhe pamundësia për të kontroluar urinimin, sidomos në gjendjet e sforcimit, kur kolitet, kur tesh, kur ecë, kur kapë ndonjë pesh. Dhe gjendjet e tilla, përveç që kanë dëmtojnë kvalitetin e jetës, kërkojnë dhe bëjnë një lloj izolimi në familje të këtyre pacientave, të këtyre
kryesisht të gjinisë domethënë të femrore dhe si till thash dëmtojnë seriozisht shëndetin e tyre pasi që infeksionet aty është gati thua pamundur me i eliminuar. Kosta e jetës për ta është shtrajt për shkak se gjithmonë duhet të përdor pelena apo materiale të ngjashme në mënyrë që me evitu lagjen dhe kjo asnjëherë nuk ka sukses përderisa nuk bëhet rregullimi i kësaj stres inkontinence e cila arrihet fal disa shiritave apo disa të cilët bëjnë ngritjen e kanalit të urinës gjithsesi qafës së fshikës të urinës ngritjen mënal dhe si pasoj ndalon rregullon urinimin pa kontroll dhe fal aty në emisioneve të cilat janë bërë, vedia është ngritur dhe sot në Kosovë më me thonë që shumica e urologëve sidomos në qanë klinikë universitare dhe në Prishtinë me shumë sukses aplikojnë shirita të tilë që thamë të drejtën në dy vitet e fundit ma dje po thue se ka pasë edhe furnizim të mirë me shirita të totit ma dje dhe qendra klinike po dhe spitalit private këtë e kanë mundësu dhe të thënë të drejtë një nga pacientat ma falimdërus që kemi, qdo pacient kur shërohet vërtet falimdëron, se të kur shëndeti të kërcënon vërtet s'ka gjë ma mirë se sa të ketë sukses ai trajtim, ai mjekim, dhe mui me thonë të gjithë pacientë dhe falimdëron, po pacientat të cilët mësë shumë të janë falimdërus, pikrish pacientat me stresin kondiment, të cilët pas vendosës e shëritit, nuk ka nevoj me përdor, thjesht nuk lagen pa kontrol dhe mui me bo një jetë normale, sigur gjithë tjertë. Prandaj një gjithë vendosja shiritit në rastet ku ka indikacion, ku vërtetohet se është problemi pikërisht aty, atërë sigurisht që duhet bërë. Po, doktor, kur jemi të shirita të totit, kemi edhe një pyetje nga to. Prej që kam vendos të të rjetën, kam shumë dhimbje në fund të barkut, mirë po në eho del mirë çdo gjë. Çfarë mund të më shkaktoj këtë dhimbje në fund të barkut? Sigurisht që vendosja e shiritit, pacientët duhet ta kenë të qartë se me operim ose me vendosjen e shiritit nuk mund të kriju një gjendje sikur ka qenë në moshën 20 ose 30 vjeçare, domethënë është një trup i huaj dhe disa pacienta sigurisht që kanë simptome më të epërt disa më pak, por në përgjithësi këta shiritat janë shumë të tolerueshëm. Ajo që ka qenë rekomanduar pacientës është me bon vizitë te mjeku e cili ka vendosur në ultrazonë, nëse ajo e zbraz urinën krejt pacientin, nëse nuk lagët pa kontrol, do mendoj që kjo është maksimum, kjo është suksesi i operacionit. Njerëzit kanë edhe që nuk janë fare të operu, mund të kenë dhimbje në pjesën e fundit barkë, të ashtu si po e rekomendoni ju, që dhe në literaturën mjekësisë, që dojnë rama tepër diskutohet si chronic pelvic pain syndrome, si një dhimbje si një sindrom i dhimbjes së fundit të barkut apo të pelvikut, meqense këtu nuk është vetë shikza urinës, këtu janë edhe organe të tjera, këtu janë muskujt, janë eshtrat, të cilat në ndryshimin e motit mundet me shkaktu dhimbje. Në rastin konkret tash, nëse e zbraz urinën krejt dhe nëse nuk lagët, këtu duhet me rekomandu si një sukses dhe normal me barna kundër dhimbjes duhet me stabilizu me qetësu. Pa dyshim që edhe pjesa abdomenit ka shumë organe dhe të cilat mund të ndërlidhen me dhimbje të ndryshme të trupit, jo vetëm të traktit urinar si që potencuat. Por doktor, veshkët njëhen të nejet në popullin tonë për gurët në veshka. Si formohen gurët në veshka dhe kur janë ato shumë të rrezikshme, a trajtohen vetëm i kirurgji, apo largohen duke konsumuar shumë lëngje, si që ndrojmë në raportin me gurët në veshka? Jo, problemet e veshkët janë organet të cilët eliminojnë kripën e tepër, substancat e dëmshme të organizmit tonë, dhe më thënë lirojnë në formë të ndryshme të në formë të kristaleve, dhe që kur eksiston njeriu, dhe më thënë eksistojnë edhe gurët në veshkë, dhe formimi i gurët në veshkë është ende e paqartë. Një legjerat, dikun për ishëm në një qendër botërore, është diskutuar se mjekësia në 80 vitet e fundit, ose 70 vitet e fundit, më shumë është marrër se si mi shëru pasojat, se si mi zgjidhë problemet e gurë në kuptimin, thyrin e gurëve apo operimin, por shumë pak është marrër me ato se si po krijohen gurët dhe ende edhe sot
diskutohen dy teori për formimin e gurëve, të cilat rrjedhin nga viti 1928. Por në pikat e shkurta, domethënë gurët formohen për shkak kristaleve të cilat gjenden në urinë e bazën e tyre më shumë ti e bëjnë kalciumi dhe oksalatët. Oksalatët të cilët më shumë ti gjenden në gjërat me të kuqe si janë repa, në pijet e përditshme që përdorim, bështa Coca-Cola, çaj zi, kafet, vera kuqe, rushi kuqe, ka dhe gjëra, çokolada për shembull. Dhe ato kanë oksalate dhe nëse në organizmin ton kemi koncentrim më të madh të këtyre substancave, këtyre kryprave e dhe në anën tjetër sasi jo të madhe të substancave të cilat pengojnë formimin e gurëve e këto janë citratet, si të cilat më shumicë si ka limoni, portokalli, mandarina, molla, dhe janë ditë formimi gurë. Në fakt, gjithmonë në vesh ka tendencë për të formuar gurët. Mirë po këtë varet sa është raportin në mes të kriprave dhe lëngjeve, dhe pjesë e modhe këtyne kristaleve dalin në urinë. Në momentin kur mbizotrojnë kriprat e tepërta të kalciumit bashkë me oksalate, atër vjen ditë të formimi i gurëve, edhe më tepër në rast se ka pengesë në zbrazin e urinës nga veshkët. Pra, shkaqet janë varen nga faktorët gjenetik, nga faktorët ambiental, sigurisht që gurët më tepër bën kur është nxehtë, në sezonin e verës, në kushte me klima e punës në klima të nxehta, bën gurët më tepër. Gurët më tepër bën ata personat të cilët kanë konsumojnë më tepër kripën, më pak ujë, më pak konsumojnë pemë edhe perime. Prandaj ka edhe plot faktorët e tjerë të cilët mjekësia ende s'ka mujtë me qartësu, pasi që shpesh arguri formohet në njërën veshkë, veshkën tjetër nuk formohet, por si një përmbledhje kësha thënë, se parandalimi gurëve është problematik, ajo që ka du të rekomenduar pacientët me përdorë sa më pak krip e sa më tepër lëngje. Mos me përdorë lëngje të cilët kanë shumë oksalate, si që përmenda Coca-Cola, çokolada, vera kuqe, çaj zi, për shembull që them çaj rusi, kafet, këtu kanë sasi të mëdha të oksalatëve, por më tepër me përdor lëngje të cilat kanë citrate siç janë me limon, me portokall, mandarinë, moll, gjitha. Dhe sa më tepër me konsumo ujë. Po. Dhe kryesisht të gjitha të janë natyrale besoj, me qënë se konsumi i tregu i konsumit tashmë ka ndryshuar shumë dhe shumë nga njerëzit ushqehen me produkte jo të shëndetshme, por jo qëllimisht, mirë po nga kushtet të cilat i repojnë. Doktor, unë kam edhe një pyetje tjetër. Unë shumë shpesh e kam ndjenjen që më duhet të urinoj, por mandej është si alarm i rrejshëm. Kjo më ndodh sikur sidomos natën kur shtrihem. Shko, urinimet e shpesha, ndjenja për mëzbrazin e urinës, ndjenja të tila, sidomos ndodhe edhe të gjinia mashkullore më rallë, po edhe të gjinia femërore më tepër. Nuk të thotë se gjithherë këto simptome janë të shkaktuara për faktin se ka infekcion urinar, prandaj rastet e tila më tepër në gjuhën mjekësore i njohur si overactive bladder apo si një fshiks hiperaktive, një fshiks e irritueshme kisha me thonë, e cila kryesisht duhet qetësuar duke e shmong gjërave irrituese që ngacmojnë fshiksin urinës, që thonë të drejtën të gjitha gjërat që pothuaj se irritojnë lukthin, ato gjithsesi irritojnë edhe fshiksin urinës. Prandaj gjërat si që janë speci kuq ose melmesat, biberi, djeksi, aty që përmene pijet e gazirune të gjitha, kafet, neskafet, ngjajshme, ka dhe shumë substanca tjera të cilat mund të pengojnë dikën më tepër e dikën më pak, dhe nëzitin, japin simptome të ngjajshme, veçanërisht edhe kushtet temperaturat e ulta të ftohtën. Prandaj gjithë ta pacientat pasi konstatohet se nuk kanë infekcion urinar, ose nuk kanë pas edhe më herët, atër trajtohen me një terapi të lehtë, të cila gjithsesi qetëson dhe ndihmon. Një kategori e këtyre pacientëve kanë edhe pacientët të cilët brengosen shumë, janë që stresohen,
dhe të tillët mandej stresi rrit simptomat në trakt urinar shumë më tepër. Prandaj pacientët të tillë duhet në momentin kur konstatohet se nuk ka infeksion, nuk ujin e zbraz gjithë, atë me një terapi të lehtë edhe pak me sqarim se nuk ka probleme tjera, zakonisht mire të i kalojnë. Në rastet të rolla, ky paraqet problem serios shikzaur aktive, se pasi shpesher pacientat kjo urinimi shpesh shoqërohet edhe me dhëmbje dhe kërkojnë trajtime më speciale. Fatmirësisht rastet të tjera janë shumë të rolla. Po, doktor, kemi edhe pyetje të tjera asaj përket edhe konsumit të birrës. A është e vërtetë që birra mund të bëjë të largoj gurët nga kanalet e urinës? Pyetje që këtë ata që pinë birën shumë, kanë qef me ju përgjesh, dhe thënë po birat për mirë dhe në gjajshme. Që kur flasim për gurët dhe konsumimin e lëngjëve, përgjësisht, thashë se është mirë me konsumu sa më tepër lëngjë në mënyrë në formave të ndryshme, pa marësisht ato që fare janë, kur mendoj për thamë për lëngjët, më nënkuptoj edhe ujnë, dhe mendoj që lëngu me mirë se ujë është s'ka asgjë. Tani birra, edhe konsumimi i birrës në sezonën e verës, mendoj që nuk duhet me paraqit ndonjë problem, por në rastet kur ka dhëmbje, për ata të cilët e konsumojnë, normal, për ndryshe jo si një terapi, si një për ilaç më stapi, kështu figurativisht të them, le të pinë ujë, dhe realisht në fazën kur pacienti ka dhëmbje, në fazën kur guri është në ureter, nuk rekomandohet konsumimi shumë i madh i lëngjeve në fazën me dhëmbje, pasi që dhëmbja atë vetëm shtohet më tepër. Dhe ky është një mendim që shpeshherë pacientat që kanë dhëmbje akute provojnë edhe pi. Mendoj që në këtë fazë nuk ishme qenë mirë me pi shumë lëngje, por përkundrazi me morë barna kuna dhëmbjes, me ngrohë diçka regionin ku dhëmbja, me pushu, dhe desa qetësohet dhëmbja. Pastaj në fazat mas disa dite kur dhëmbja vetëm është qetësuar dhe nuk ka dhëmbje, atër duhet me rritur konsumin e ujit dhe të lëngjes, ata që e pinë birën edhe birën s'ka derdh, dhe pastaj me prit një eliminim më të lehtë të atij gurit. Mirë po, për të gjitha këto, mjeku duhet konstatuar madhësinë e gurit, pozitën e gurit dhe prafërsisht gjërësinë e kanalit ose ureterit në mënyrë që me parashiku mjeku duhet deri diku të parashikoj cilët gurët mund të dalin dhe cilët kërkojnë trajtim, qoftë thyrin e gurit me SVL, qoftë thyrin e gurit direkt në kanal, si që themi në ORS litotripsi, dhe në rastet caktuar kur dështojnë këto procedura, atëherë duhet edhe me opcioni fundit është edhe operacioni i hapur. Po, ndërkohë kemi edhe pyetje të tjera që thënë kështu doktor, sa herë shkoj në pishinë, çdo herë kam infeksione urinore, a mund ta parandaloj në një mënyrë? Sigurisht që infeksionet urinore gjatë verës janë më të shpesha, e veçanërisht në është infeksionet në për pishina, për faktin se në pishina e kemi dy fenomene, e para, rallë në pishina kemi temperatura adekuate për të larë, kështë e para, dhe dyta është përdorimi i kostumeve të cilat kryesisht përdorën për larje, të cilat kryesisht janë në bazën e, ku ta diu, në baza sintetike, lakështia te për që ofrojë në regionin urogenital, sidomos të femrat favorizon shumë infekcionin urinar. Prandaj në rast pacientat të cilat kanë prirje për infekcione, sigurisht që pas larjes, pas duhet të keni një pastrim, një tush dhe ndrimin e kostumeve, heqen e kostumeve të lagura dhe veshen e kostumeve të terura, pasi që ajo favorizon infekcioni, jo vetëm në pishina, po edhe në liqen apo ndeti, ku shkojnë. Doktor, përveç pyetjeve të ndryshme të infeksioneve urinare, ne kemi marrë edhe shumë pyetje që përshohen kanë lidhje me edhe situatën pandemike të cilën po e jetojmë aktualisht. Ndërto është një pyetje që thotë kështu, unë kam gurë në vesh dhe kam me diametër të madhë, thotë kështu, dhe kam marrë shumë vitamina gjatë kësaj kohë kur kam qenë e testuar pozitiv. Sa ka ndikuar kjo në këto gurë në veshka, apo vetëm më ka bërë problem, sepse
kohë paskuar kam pasur shumë dhimbje më të shpeura se sa zakonisht. Tani pandemia, u bë një vit që kur ka fillu pandemia dhe të thëmë të drejtën trajtimin ndaj sëmundjeve jo vetëm urologjike, për ndaj gjitha sëmundjeve ka që reguluar. Në rastin konkret, simptomët që përmen pacientja, më tepër mund të janë simptomët të cilët janë për shkak COVID-i që ka shkaktuar një lloj dhëmbje, një lloj ndjeshmërie më të madhe ndaj dhëmbjes, edhe një frikë më e shtuar përveç një problemit që ka sjell COVID-i dhe problemi tjetër i cili veç dihet dhe ekziston brenda dhe një pamundësi ndoshta për me trajtu problemin për të cilën veç më herët të din gurit. Tani se sa COVID-i ka shkaktu ose në periudhën COVID-i në rritjen e gurëve, mendoj që COVID-i nuk ka ndikim në rritjen e gurëve. Dhe vitaminat që përdoren nuk kemi ndaj bazë sakt që me thonë se në këtë periudhë kemi një rritje më të madhe për shkak COVID-it. Unë mendoj që COVID-i ka sjell probleme tjera shumë më të mëdha, pasi që ka nxit fokusin e pacientëve edhe përgjithësisht shoqërisë te COVID-i dhe në një mënyrë kalon anash smundje tjera deri diku dhe çdo herë më tepër shoh gjatë punën e përditshme që ndoshta më shumë kemi pas infeksione të veshkëve kam pas në trajtim brenda një muaji se sa për para brenda një viti. Që do më thonë, në periudhën e COVID-i kemi vonesa në trajtimin e sëmundjeve për shkak me infekcion urinar, por më që thonë dhe të gjitha sëmundjeve tjera dhe me kancer, dhe si pasoj që do në vinë rastet shumë më të ronda. Dhe kjo ndodhë për dy arsye. Arsyeja parë ndodhë për shkak hezitimeve që kanë pacientët me shku në për institucionet shëndetësore, qofshin ato publike, të cilat herëherë edhe kanë qenë, dikon nuk kanë ofru shërbime, por dhe në institucionet private, por dhe në institucionet e mjekësisë familjare, pra hezitimi që kanë pasur pacientët. E dyta ka qenë pamundësia për trajtim në për institucionet publike, shpesher për shak periuda o pandemisë që kanë qenë, por dhe në për institucionet private, dhe dyshimet të cilat kanë qenë ndaj COVID. Prandaj kemi pas sot nëse dikush ka një temperaturë, dyshimi i parë është mos ka COVID, e pret testin apo pozitiv apo negativ. Dhe raste të tilla shpeshherë kemi thash që sidomos 2-3 muaj të fundit kemi pas shumë raste me kallje të veshkave apo pjellë në frit, si pasojë e mos trajtimit me kohë ose vonesave në trajtim dhe dyshimeve që kanë qenë për shkak të COVID-it. Prandaj, COVID-i vërtet, jo vetëm që po rrezikon seriozisht shëndetin e popullatës dhe po sjell një vdekshmëri dhe një mortalitet, një morbiditet, një smundshmëri mjaft të madhe, po shkakton probleme sidomos në vonesë, në trajtimin e smundjeve të cilat tradicionalisht e kemi pas problem me i trajtu, në këtë rast si që janë infekcionet, gurët apo tumoret. Doktor, çfarë mund të na thoni ju për situatën pandemike, me qënë se dhe juve keni qenë në përballje me virusin COVID-19, cila ka qenë kjo eksperienca juaj që i keni marë në përballje të sëmundjes? Ju sem të drejtën, unë kam kaluar COVID-in gjatë muaj nga nëndorit dhe në gjysmën e dhjetorit dhe kam qenë edhe i hospitalizuar në klinikën infektive me qka shvizoj rastin familje. Ti faleminderoj thellësisht edhe përzemërsisht nga profesor Sali Ahmeti, doktoresha Linda edhe gjithë, mos përmeni me emra aty dhe gjithë stafin e mesëm më një përkushtim jashtë zakonisht shumë të madhë që kam pas, jo vetëm gjatë vetëm për mua, për gjithë ata të cilët i kam pas në dhomë apo me të cilët gjatë levizjes kam dru dhomat. Vërtet aty luftohet, aty është një luftë për shëndetin e aty në pacienteve. Kam përshtypje se njerëzit ende nuk e kuptojnë se COVID-i është vrasës dhe nuk ekziston ajo teoria se COVID-i godit vetëm kategoritë moshat e shtyra dhe moshat dhe pacientat të cilët janë smundje shoqëruese siç në fillim të pandemisë turmentoi. Pra COVID-i përfshin të gjithë njerëzit, dikën më tepër, dikën më pak, nuk dihet kën më tepër e kën më pak. Personalisht jam ndier para COVID-it jam ndier shumë i fuqishëm, shumë me shëndet të mirë. Aq më parë kur as dohonin kurs kam konsumuar mirë, po COVID-i
më rrezikoi shëndetin tim në gjendje vërtet vërtet shumë shumë të rënd, saqë ishte pamundur t'ju tham të drejtën të rrotullohej në televiz në shtratë, lërmë të kryej nevoja më tepër, por thash fal angazhimit të personelit shumë profesional dhe shumë të kushtuar në klinikën infektive, por edhe në qendra të tjera të Covidit që po punohet, jemi këtu dhe thjesht kemi mundësi të jemi edhe me familje, po dhe që ndihmojmë dhe të ndalëm ndihmë pacientëve. Mendoj që Covidi thash është një e keqe e modhe që nga ka ardhë dhe masat për parandalimin, unë mendoj që qytetëria, mbajtja distancës, mbajtja maskës, desinfektime, është kryesorja. Gjatë gjithë periudës e pandemis, kam punuar me pacienta që në ditët e para, dhe mu i me thonë që nuk kam marrë Covidin nga pacientët, edhe pse gjithkon kam punu edhe jam konë me ta. Pasi që mendoj që kontakti me mosa mbrojtëse dhe me një kontakt të shkurt, mundësia për mëngjit Covidi është ekstreme vogën. Kur ngjitet Covidin? Unë kam fituar Covidin gjatë punës në sallë të operacionit. Në sallë të operacionit, në operacionit cili ka zgjat më tepër se 6 orë, dhe në atë sallë të operacionit, e cila nuk në qendrën klinike, mendoj që nuk ka pas ajër të mirë të konstitucionuar dhe kolegët kanë pas, nuk kanë pas simptome, po në familjet e tyre kanë pas raste me Covid dhe kjo është ajo periudha më e keqe kur ne nuk dimë se kemi Covidin, domethënë periudha asimptomatike dhe në gjatë punës kena mundësi mja transmetu dhe kjo është arsyeja pse Covidi më tepër shkepet po shpërndahet në familje, në grupe të mëdha, tubime e ngjashme. Prandaj mendoj që duhet shmangur duhet ikur tubime dhe grupeve ku janë me njerëz shumë, ambienteve të mbyllurve si që në restoranet, dasmat, palestrat, mendoj që kjo është qëllësi kryesor, duhet me dalë ma tepër në natyrë dhe thash në grupe sama të vogla. Ska mos tjetër, në momentin kur Covidi hynë në organizëm, ma dhe është qështje e panjohër reagimi i njerëzve, dhe më thonë, pamërësisht e njerëzit mund të jenë të ri dhe me kondicion të mirë, Covidi mund tjetë vrasës për ta, dhe e kundër të atë ke rastet të fatë pacientët ndoshta janë me stenta koronar, me smundje të sheqerit, por ja që Covidin e kanë kaluar lehtë. Prandaj në rastin e Covidit nuk është çështje matematike 2 bën 4. Bën gjithsesi edhe bën edhe 3 edhe 100, domethënë dikon edhe vet. Prandaj respektimi i masave, mbartja maskës, dezinfektimi i duarve dhe i vendeve hapësirave të punës, përdorimi majtja distancës, shmangja e qëndrimeve të gjata në vend të mbyllur, kjo është qëllës. Tani më jemi një situatë, më i më thonë, jo të mirë, pasi që kemi një trend të madhë të numrit të infektuarve, dhe kur në momentin që numrit të infektuarve, numrit të ri është dyfish më i madhë se numrit të shëruar, dhe kjo të rëngërën se situata nuk është të mirë, prandaj mendoj që të gjithë njerëzit pamërësisht masave që të cilët mirë marrin institucionet, se cilët do të arrojë shëndetin e vetë, shëndetin e familjes e vetë, shëndetin e miqve, prandaj të shmonget kontakteve me shumë njerëz, edhe nëse është nevoja të përdorë masat mbrojtëse, se vetëm kjo rruga vetë me për të kaluar këtë keqe, derisa të filloj vaksinimi, e shi që përshijet vaksinimi nuk është procedur bashkë thjesht, nuk është bashkë kosto e lirë dhe nuk është edhe mundësi bash ashtu si mendojnë se nuk i ki vaksine me një në tregë dhe pamërësisht nëse ke apo s'ke pare dhe duke pas gjendjen ekonomiket në vendin tonë edhe mundësit për mi siguru vaksinat gjithë se kjo nuk është basha edhe aqe letë sa njerëzit mendojnë. Prandaj, dejsa nuk vje, dejsa nuk fillon vaksinimi, dejsa nuk bën një vaksinimi masiv, mendoj që duhet të mësohemi të jetojmë me virusin dhe sigurisht që të kemi sa më pak pasoja dhe sa më pak invaliditet. Por ndryshe virusi jo vetëm rrezikon shëndetin, por sjell shumë edhe invaliditet në kuptimin se ki mungesë në punë, mungesë dëmton bukur shumë shëndetin. Në disa njerëz sigurisht që kanë ndikim edhe në aspektin emocional dhe psikologjik, për pasojat të cilët sigurisht në tardhmen kanë me diskutu dhe kanë me vret efektet tjera. Doktor, ne jemi shumë të lumtur
që jeni në mesin tonë, me shëndet të mirë, gëzoni shëndet të mirë, dhe keni fituar vete me sëmundjen e COVID-19. Falë angazhimit të paqmim, le temi, të gjithë atyre të cilët japin kontributin për të luftuar këtë sëmundje tashmë e një vit të cilin jemi duke përballuar. Shpresoj që të gjitha këto mesazhe që sapo i dha të arrijnë në vesh të gjithë qytetarëve tanë, të cilët tashmë ende kanë dyshime mbi virusin, dhe shpresoj që ata duhet të vazhdojnë, të fillojnë, nëse nuk kanë filluar, që të respektojnë masat mbrojtëse, meqense trendi i rritjes tashmë ka kaluar në nivel tjetër dhe po rritet vazhdimisht çdo ditë, dhe është një situatë e frikshme, duhet të kemi një kujdes të shtuar të veçantë, të mbajmë të gjitha rekomandimet nga institucionet tona të cilat i kanë rekomanduar, dhe shpresojmë që së bashku ta mundim këtë gjendje pandemie të cilën na ka ndryshuar përvojsa dhe ritmin e të rjetës. Doktor, për fund një mesazh nga ju për gjithë qytetarët të cilët po na ndjekin. Mesazhim për të gjithë teleshikues të juaj dhe për të gjithë është shëndeti jo parësor, do të thonë duhet ta ruajmë shëndetin, duhet kujdesemi për shëndetin. Dhe ndoj që në këtë meqense në këtë periudhë të pandemisë gjithsesi prioriteti është jo, por duke mos anashkaluar, mos harruar edhe problemet edhe smundjet tjera, prandaj në momentin që paraqiten simptomat, nuk duhet hezituar. Për çfarë do smundje shkoft, duhet të morën konsultën e mjekut, duhet të morën konsultat në vendet adekuate, në mënyrë që sa ma helët që zbolojnë problemet, aq ma problemi zgjidhet ma letë dhe pasojat janë ma të vogla. Ka kondi tjetër, unë me këtë rast falenderoj edhe emisionin e juaj, i cili për herë, dhe nga vetë titulli që ka emisioni juaj, ju referohet familjes dhe familja është qelësi i suksesit, qelësi për të kaluar me lehtësi, çfarë do problemi, qoftë shëndetësor, qoftë edhe probleme tjera. Andaj me emisionin e juaj, do më thonë, keni arrit që në familje, me përcjell mesazhe të mira, mesazhe shëndetësore, se mendoj që njerëzit kanë nevoj për emisionet të tila, njerëzit duhet hapur që të ngritet niveli i vedijes shëndetsore, dhe kjo arritet vetëm përmes mesajëve, përmes emisioneve edukative të tila, të cilat sa do pak përqojnë mesajë, përqojnë informata të pacientët dhe ngriti nivelin shëndetsor, dhe njëkusisht në shoqërinë tonë ngritet nevoja diskutimi, debati për shëndetin, për ku mund të mirën shërbimet e mira. Pra, pa ngritjen e pa një debat të tillë, nuk kemi ngritje asnjës niveli shëndetësor normal, gjithsesi këtu janë të shumë të varura edhe prej mundësisë së shtetit. Dhe mendoj që ndoja gjëja mesazhe tjetër që do të ishte shumë e mirë për njerëzit të tanë, që qeveria që do të vjenë përgjithsisht, qoshnia jonë duhet të merë seriozisht çështjen e sigurimit shëndetësor, me qenë se pa shëndet s'ka asgjë, prandaj duhet të investojnë gjithë bashkarisht në këtë që të arrijen sigurimi shëndetësor, dhe njerëz në mënyrë të barabartë të kanë qasje gjithdo kun të jetë një sistemi shëndetësor integruar, ku informatat mund të mirën gjithdo kun, dhe njerëzit mos kanë nevoj që brenda dizës 3-4 herë të bëjnë analizat, të shëtisin për një mjeku të mjeku tjetër, ku do që banë analizën, ku do që banë egzaminimin, ku do që banë kontrolën, a e të kyqet një sistem të integruar, që kur që është në krejtë botën, dhe në këtë mënyrë, sukseset për trajtimin e pacientët janë më të moja, shpenzimet për pacientët janë më të vogla, dhe nevoja për të shkuar jashtë vendit për pacientët tonë është shumë e vogël. Prandaj, edhe njëherë ju falenderoj për emisionin, për shëndes të shikues të juaj, dhe ju lutëm veç vazhdojnë një rrugën, se mendoj që këto emisionet të tila janë të nevojshme dhe janë të dobishme për pacientët edhe për gjithë të shikuesit.
Doktor, shumë falënderit për që tha këto fjalë miradije për për punën dhe aktivitetin të cilën e ndërmarrin mesi mision dhe si portal. Patyshim që vedisimi i qytetarëve dhe informimi i sigurt dhe i sakt në çdo kohë është qëllimi dhe misioni i këtij portali. Ne ju falenderojmë shumë që juve gjetët kohën të ishit së bashku me ne për këto minuta dhe u përgjigjët të gjitha pyetjeve të cilat kanë ardhur nga qytetarët tanë dhe jemi shumë të lumtur që kemi një staf të mirë mjekësor dhe pashtu do në desha të shtoj që të gjithë qytetarët të vazhdojnë që të i respektojnë të gjitha masat të cilat i rekomendojnë mjekët tanë, institucionet tona, sepse ndryshe nuk mundemi. Duhet të jemi bashkë në këtë sfidë dhe të ndihmojmë që ta përballojmë edhe këtë fluks të pandemisë që ata përballojnë çdo ditë në qendrën klinike universitare të Kosovës, por jo dhe vetëm, edhe në spitalet të tjera, në qytetet të tjera, ku tashmë po luftohet sëmundja dhe të gjithë ata të cilët janë duke u përballur me këtë sëmundje tashmë po sfidohen shumë. Doktor, shumë faleminderit edhe një herë. Dhe shihemi për të gjithë shikuesit javën tjetër së bashku në takimin ton virtual. Unë ju takim nesër në ora 17 në kanal 10, po ashtu edhe të dielën në ora 17 me emisionin Familja Jonë. Doktor, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit edhe juve, përshëndetje edhe për gjithë të shikuesit. Unë me kënaqësi sa herë të jetë nevoja dhe mundësia do të jam pranë jush dhe pranë të shikuesit juaj në mënyrë që sa më shumë të japim kontributin edhe në këtë formë edhe në këtë drejtim. Edhe njëherë faleminderit dhe ju përshëndes. Faleminderit shumë doktor. Pa dyshim që edhe këto forma tashmë na kanë lehtësuar edhe pak punën, meqense jemi në distancë, edhe jemi në të mbrojtur, mirëpo edhe po informojmë të gjithë qytetarët në kohë të njëjtë. Doktor, shumë faleminderit dhe natën e mirë. Natën e mirë dhe ju përshëndes. Natën e mirë.